Çka ka qenë, po qysh mentaliteti te populli, janë t'i jepi, s't'i jepi, t'i kam, s't'i kam, edhe kjo e bjen ajo, shembull, po i bëj e bjen atë, e shamja e bjen shamën, e ramja e bjen ramën, edhe ka ndodhë, domethonë që është edhe në rastin konkret, me mujt, e mi zhbë këtë rast që ka ndodhë, se i njoh dy partë, vëllaj, asnjëna partë s'janë të varfër. Po. Pasha Zoti i kanë kushtet, qysh është më së miri. Po, po, po flasin për po, jo, janë raste, dëgjojmë, janë raste të izolume, se nuk mundet që rastet e izolume nuk janë përjashtuese, po. nuk mundem raste të përjashtuese më standard. Edhe veterani luftës, e ka unë kontributin e vet gjatë luftës, edhe ata dajt, edhe ata qashtu shembull po i bëj janë, që i kanë punë të mire, i kanë pas gjithmonë besa mire, mirë po ka ndodhë, të tham ashtu shembull po i bëj, me thonë spontanisht, s'po muna me thonë se ndoshta që po di janë shty edhe ma herët, po, po e pakuptimt edhe më vije shumë keq që jo vetëm i kanë qitë hije të keqe, shpisë vetë edhe fshatit, po kjo nuk duhet me ndodhë askun në po, Kosovë. Po përgjegjësinë e merr secili për vete, nuk besoj që dikush i qet hije të keqe dikujt tjetër. Askund nuk duhet me ndodhë në Kosovë. Më vjen shumë keq, po dhashtë Zoti që të përmbyllet edhe ka ndodhë çka ka ndodhë, unë e besoj që ka aty burra, si nga ona e, e dajve të djalit, po edhe këta djeltë edhe vllaznini ka shumë të mirë, që të gjejnë forcë dhe të shtrihet dora një orë e më përpara, e mos ndodhin këto sene se po tmerrohet jo vetëm Kosova, po gjithë Shqiptaria dhe gjithë bota me ndëgju këso historina shembull po i bëj mes neve për kurgjo. Po. Për kurgjo. Për një borxh. Populli e thot mirë, populli e thot mirë për të këtirë, sa ka aso mashë që kapet gaca, së mirë mi kap me dorë. Po nëse nuk ti jep, për shembull në raste të tjera, po pse mos mi lajmëru policinë? Po pse mos mi lajmëru gjykatën? Po pse po mundohesh mu bo polic vetë dhe gjyqtar vetë? Po. E kanë vetë Xhemajl Obrinë, kanë thonë kur bëhet mirë për neve, ka qenë një njeri.